për vetë të përsërisë edhe një herë objektivin prej 800.000 votash për Partinë Socialiste dhe po ashtu pagës minimale prej 300.000 lekësh të vjetra për që nga 1 janari i vitit të ardhshëm. Kryeministri Rama në fund të fjalimit në fakt bëri ose shpalli një nisëm që është tipike elektorale, por duhet të presim pak më shumë ditë për të mësuar detajet konkrete. Ai foli për një amnisti totale financiare, për këdo që ka para për deklaruar dhe që nuk e ka deklaruar deri tani, duke përmendur në mënyrë specifike emigrantët, apo edhe veprimtar ekonomik në Shqipëri që kanë para që nuk i kanë deklaruar, mund t'i legalizojnë ato, t'i fusin nëpër banka dhe askush do i kërkojë llogari për këtë gjë, pra se ku cili është burimi i të ardhurave dhe gjithçka që fshihet pas kësaj amnistie më pas, pra nëse nuk deklarohet, edhe që kësaj amnistie më mbas do të jetë në fokusin e operacionit Forca e Ligjit. Ai përjashtoi nga kjo mundësi për të përfituar nga kjo amnisti fiskale dhe penale njëkohësisht, përjashtoi gjyqtarët dhe prokurorët dhe zyrtarët që kanë të drejtë detyrimin të deklarojnë pasuritë e tyre. Pra, zyrtarët shtetëror, gjyqtarët dhe prokurorët s'do kenë mundësi që të deklarojnë pasuri që deri tani i kanë të pa deklaruar apo të pa legalizuar. Ndërkohë që ai foli se çdo qytetar tjetër që mund të ketë bërë para në rrugë informale, që nuk i ka deklaruar kur shteti shqiptar nuk ka patur faturat tatimore apo nuk mund të justifikojë me dokumente, do të ketë një periudhë që ato do të depozitohen lehtësisht në banka ose do të deklarohen si prona reale pa patur në nevojën të shpjegojnë se ku i kanë gjetur këto para ose se si kanë blerë këto prona asete. Dhe më pas, nëse kur përfundon kjo amnisti, nëse gjithçka rezulton të jetë fshehur dhe pas së amnistisë do të jetë operacioni Forca e Ligjit, do të veprojë për të sekuestruar ato. Fakt, kjo është pak e habitshme, nuk ka patur një njoftim të tillë më të hershëm nga ana e kryeministit Rama, nuk ishte e pritshme, sidomos në raport me operacionin Forca e Ligjit që synon të sekuestrojë pasuri që mund të jenë fshehur deri më tani. Do ngelet për të parë se si kombinohet kjo për ata persona që dyshohet të jenë përfshirë në krim të organizuar dhe mund të kenë vënë pasuri përmes veprimtarisë së tyre kriminale, që mund të jenë të dënuar më tej ose të kenë të dyshuar të përfshirë tani në hetime për krime të ndryshme. Megjithatë do duhet presim me siguri javët e ardhshme kur kryeministri apo Ministria e Financave dhe Komisioni i Ekonomisë që do duhet të bëjë një paketë ligjore që të mundsojë të premtim të kryeministit Rama na japin më shumë detaje se kush përfiton dhe se si mund të ndihmohet ekonomia në këtë mënyrë. Pasi kujtojmë se sjellja e parave nga emigrantët apo nxjerrja e parave që mund të jenë për kasaforta apo të investuara në forma të ndryshme, të legalizuara në ekonomi, ato induktojnë taksa, induktojnë të ardhura për buxhetin e shtetit njëkohësisht dhe ndihmojnë në një frymarrje që është më e gjerë për ekonominë. Por qëllimi i kësaj nisme, a është ajo elektorale, a lidhet kjo me nevojat që ka buxheti i shtetit apo synon kjo të zbulojë pasuritë e fshehura të persona me identitet kriminal, ngelet për të parë në komunikime të vazhdueshme, pasi kryeministri Rama sot ishte, po themi, i përmbledhur në atë çfarë parashtroi për këtë nisëm, teksa u ndal gjatë në fakt tek kritika që ai bën çdo herë për socialistët në nivelin e tyre të organizimit, për përfaqësimin e grave dhe po ashtu tha se çdo socialist nga niveli organizativ deri tek shefat në Tiranë do duhet hapin krahun nëse nuk ecin dot në ritmin e Partisë Socialiste, siç e shikon Edi Rama ritmin e dur të Partisë Socialiste. Ai nuk e përmendi asnjëherë Ilir Metën, por ju referua disa herë si beslidhje e 2 marsit apo si politika e asgjës dhe e hiçit, duke thënë se ne jemi Champions League, ndërsa ata janë një kategori që nuk e di se çfarë janë, sa kryeministri Rama janë beslidhje e dytë, por askush nuk do ta ngatrojë Skënderbeun, sa kryeministri Rama me askënd tjetër që mund të përdorë këtë datë duke ju referuar presidentit Meta, por pa e përmendur asnjëherë emrin e tij dhe as emrin e ndonjë leadershipi të opozitës siç është zoti Basha. Në fakt, edhe sa i takon akuzave të zakonshme të kryeministit Edi Rama ndaj opozitës, flasim opozitës jashtë parlamentare, opozitës zotit Basha, duket se zoti Rama e ka përmendur fare pak, madje duke thënë ata zakonisht. Si e sheh këtë lloj ndryshimi? Po të kemi parasysh kongresin e kaluar, të gjitha organizimet e tjera, gjuhën e ashpër, tallse, ironike, fyese që ka përdorur zoti Rama. Në fakt është një strategji komunikimi për të injoruar gjithçka që ndodh në kampin tjetër apo në këtë sallën përballë të zyra presidenciale.
tentativa për ta injoruar si asgjë e rëndësishme po ndodh dhe gjithçka është në normalitet duke trajtuar dhe parlamentin si normal për shkak të vendeve të plotësuara pjesërisht nga opozita parlamentare. Kryeministri Rama, fjalimi i sotëm ishte një kritik për degën e partisë, një kritik që e bën fakt në çdo aktivitet të madh publik partie, në mënyrë që të mobilizojë degët e partisë dhe njëkohësisht ishte një fjalim elektoral, pra ishte një listim premtimesh elektorale, siç ishte paga minimale 300.000 lekë, po ashtu edhe amnistia fiskale ishte një fjalim i përqendruar tërësisht se çfarë mund të bëjë dhe duhet të bëjë Partia Socialiste në një mandat të tretë nëse merr atë në qershor vitit 2021. Ai tha se nuk kemi asgjë përballë dhe asgjëja na vendos në vështirësi dhe duhet të jemi kritik me njëri tjetrin dhe me veten tonë, duke injoruar opozitën. Është kjo një tentativë që në sy të publikut kryeministri Rama, që është një influencues i rëndësishëm për ata që dëgjojnë dhe që përkrahin ta zbehi apo ta nënvlerësoj apo ta ul kredibilitetin e opozitës bashkë me të edhe të presidentit Meta. Gjatë kohës ne kemi patur intervista në këtë kënd të ABC News, të gjithë të ftuarit janë përpjekur ta shmangin Ilir, mos i japin rëndësi, të mos habiten që një president rreth një manifestim kundër tyre, ta trajtojnë si situatë normale dhe të parëndësishme që nuk i pengon ata të qeverisin vendin. Një pikë për të diskutuar gjithashtu është thënia e zotit Rama që ne nuk do të vazhdojmë të presim çeljen e negociatave. Nëse i çelin, okej, nëse jo, ne do të vazhdojmë punën. Edhe këtu në kuadër të indiferencës jemi, po të kemi parasysh se gjithë beteja është bërë gjithmonë për të ecur përpara drejt integrimit dhe të gjitha akuzat ndaj opozitës kanë patur si fokus pikërisht këtë pengesën që sipas Ramës dhe mazhorancës opozita me aktet e saj ka bërë integrimit. Po bëhet foto zyrtare pasteje. Në fakt, të indiferencës, po në kuad... Po bëhet foto zyrtare pasteje. Balla është së bashku me... Po ja hapim. Kështu që së bashku me miqtë e ftuar të partive si motra shqiptare, kryesisht të partive politike shqiptare të rajonit, të koordinuar edhe nga sekretarja për marrëdhënie ndërkombëtare, zonja Teuta Voda, që është përkrah zotit Balla në këtë rast. Dhe siç po thoja, ndërkohë që ndjekim edhe delegacionin e partive si motra, kur ju më pyetët nëse zoti Rama ishte në kodat të indiferencës edhe kur tha se në duan të na i hapin, në duan një negociatat, nuk është shumë në funksion të indiferencës, por në pamundësi për të bërë ndonjë gjë më shumë, pasi Shqipërisë nuk është se po i kërkohet tashmë ndonjë gjë e re për të bërë në mënyrë të shpejtë dhe imediate. Dhe deri në samitin e Zagrebit ne ose do të bëjmë reformën zgjedhore, se nuk kemi diçka tjetër që mund të kënaqin në mënyrë të drejtë për drejtë partnerët tanë ndërkombëtar. Kjo nuk është hera e parë që zoti Rama e thotë këtë gjë, ka thënë edhe më tej, edhe më herët kur është përballur me refuzime për hapjen e negociatave, por ka kohë Partia Socialiste dhe qeveria zotit Rama deri në maj të mund të negociojë një pakt të ri dhe të shohi edhe se si do të jenë rrymat politike brenda Bashkimit Evropian për të hapur ose jo negociata. Filozofia e kryeministit Rama është që ne reformat nuk i bëjmë për tjerët, nuk i bëjmë për Francën, nuk i bëjmë për Gjermaninë, por i bëjmë për të rritur nivelin e mirëqenies dhe të mirëqeverisë të qytetarëve shqiptar që meritojnë më së shumti ndërtimin e Europës brenda saj. Gratë kanë qenë fokusi sërish edhe në këtë ditë të dytë të kongresit për kryeministrin Rama. U ka kërkuar të rebelohen, madje gati të denoncojnë burrat që i pengojnë për të përfaqësuar në Partinë Socialiste, në organizmat e saj, në strukturat dhe në institucione. Ka vite në fakt që zoti Rama vazhdon dhe e mbështet forcën e Partisë Socialiste tek zonjat, tek gratë. Në fakt, sipas draft statutit të ri të Partisë Socialiste, sipas ndryshimeve që janë paraqitur, tashmë të shohim se si do të miratohen, sa përfshihet ky element. Është bërë një rregullim statutor që propozohet për votim në Kongres pas pak minutash. Nëse referohemi shifrave, kryeministri Rama ka arritur në ndërtimin e Partisë Socialiste, po edhe në ndërtimin e qeverisë, ti përmirësoj dukshëm në shifra përfaqësimin gjinor. Gjithsesi përfaqësimi gjinor në shifra është e vështirë të thuhet nëse përputhet në cilësinë në vendimmarrje, po aq sa është edhe barazia në numra. E them këtë sepse dje në Kongresin e Partisë Socialiste ditën e parë pati vetëm zonja, por ne nuk dëgjuam asnjë zonjë, ministre, deputete apo antare të thjeshtë të Kongresit të Partisë Socialiste të ngrihet edhe të kundërshtojë, siç Edi Rama thotë, ndonjë politikë lokale apo qendrore të socialistëve.
E vetmja që doli edhe kritikoi në mënyrë të moderuar zoti Rama ishte bashkëshortja e tij, e cila mund ta bënte këtë për 1001 arsye politike apo publike. Ndërkohë që ajo që propozohet në statutin e Partisë Socialiste është që në çdo organizatë socialiste të ketë një bashkëkryetare grua dhe një burr, ndërkohë që edhe në reformën zgjedhore, njësoj si në parti, Partia Socialiste propozon që në listat për deputet të jenë të barabarta, pra 50% burra, 50% gra dhe të jetë kjo detyrueshme në rast se kjo nuk ndodh, atëherë do të duhet të refuzohet lista nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, gjë për cilën nuk ka gjetur deri tani konsensusin e partive opozitare. Gjithsesi duhet të shohim ndryshimet në statut në fund, edhe votimet që do të nisi rreth orës 3 për të parë nëse edhe Asambleja e Partisë Socialiste do të mund të përfaqësohet nga më shumë gra. Por zorë se mund të presim gra kritike ndaj leadershipit të Partisë Socialiste. Esiona, nëse tentoi të injoronte Lulzim Bashën dhe Ilir Metën, zoti Rama nuk na injoroi në asnjë moment ne, mediat. Edhe në këtë fjalë të tij nuk është kursyer ndaj mediave, ndoshta ajo me terminologjinë e përdorur në vitet e fundit, por ama konsideroi se media më e madhe në vend është Partia Socialiste. Si do ma komentoje këtë qëndrim të ri në thonjza për gjuhën e përdorur? Ju tregoj antarëve të Partisë Socialiste se kanë disa mekanizma që mund t'i përdorim për të shpërndar qëndrimet e partisë, për promovuar punën e qeverisë, dhe të tilla janë në rrjetet sociale të gjithkujt antarit të Partisë Socialiste. Ai tha se askush dhe asnjë media dhe as tërë mediat bashkë nuk mund të na mundin në rast se ne jemi bashkë të ndihmojmë njëri tjetrin. Kryeministri Rama ishte paksa i shqetësuar edhe për marrëdhënien mes deputetëve me njëri tjetrin ose marrëdhënia e strukturave të partisë me njëri tjetrin që shohim njëri tjetrin më shumë armiq dhe rival ose konkurrent se sa komplementar dhe bashkëpunues për të çuar përpara Partinë Socialiste. Ishte më shumë një thirrje për të aktivizuar në rrjetet sociale edhe më shumë ata që punojnë dhe shpërndajnë mesazhet qendrore të Partisë Socialiste dhe të njerëzve më aktiv të saj. Puna nëpërmes komenteve në rrjetet sociale ka qenë një nga idetë dhe këmbgullet kryesore të Edi Ramës ndaj ministrave, duke kërkuar që të jenë pafundësisht aktiv dhe secili prej ministrave ka një skuadër digjitale të fshehtë që punon në rrjetet sociale për të promovuar, maksimalizuar, për të komentuar aty ku lejohen komente, për të bërë kundër komente, për të balancuar, sepse të gjithë ne jemi me telefonat në dorë, pavarësisht se mund kemi një ekran televizori ndezur apo nuk, pavarësisht se kë kemi në tavolinë përballë, më shumë i kemi syt në telefonin tonë. Kryeministri Rama di shumë mirë se aty bëhet përpunimi i opinionit publik, ndaj kërkon që Partia Socialiste të mund të marrë në dorë këtë pushtet që i buron pikërisht nga llogaritë e tyre të rrjeteve sociale. Që do thot një forcim akoma i mëtejshëm i propagandës, ndërkohë që ka një televizion online të vetin zoti Rama dhe kur këto ushtri ose skuadra propagande në fakt janë ekzistente prej shumë vitesh tashmë dhe ne kemi mundësinë të shohim edhe në përfaqet tona se si ndërhyjnë. Do doja të bëja edhe një pyetje tjetër, Esiona, në 4 e draft statuti i Partisë Socialiste flet për lirinë e shprehjes, lirinë e mendimit. Në fakt ishe ndjeka afër Partinë Socialiste. Dhe përgjithësisht që ne diskutuam në çfarë nivelesh është kjo forcë politike tek liria e shprehjes dhe liria e mendimit, që do duhet normalisht ishte thelbi. Ne kemi parë kongreset Partisë Socialiste, KPK-n e famshme ku ka patur debate dhe përplasje të forta, nga sa kujtoj e fundit kundërshti e ardhur në Kongres Socialist është ajo Koçokokzimës. Edhe asaj i mbyllën sinjalin normalisht. Ka qenë Bemblushi dhe pastaj Koçokokzima dhe më pas nuk patim më. Dhe nga kongresi në kongres i Partisë Socialiste, gjithmonë më shumë sofistikohet teknologjia edhe elementet e spektaklit dhe to klipet e bukura që transmetojnë punën e mirë qeverisë dhe gjithmonë më pak zerohen zërat kritike apo debatet e shëndetshme në forumet e partisë. Sepse forumet e partisë për këtë ekzistojnë, për të përballur mendime, për të ballafaqur ide, për të parashtruar alternativa të ndryshme. Gjithsesi pas pak fillon një seancë mbyllur e parashikuar për 1 orë deri 1 orë e gjysmë. Ajo çfarë pres më interesën këtë seancë mbyllur është nëse Ditmir Bushati do të ketë diçka për të thënë në formë kritike. Sinjalet i kam se do të jetë një fjalim interesant nga ana e tij, por do duhet ta shoh nëse vërtet Ditmir Bushati do të mund të ketë një fjalim siç ne presim pra për
për të garantuar ose për të sjellë një precedent debati brenda këtij kongresi. Kjo seancë mbyllur nis pas pak tani me një fazë pushimi dhe kur kjo të nis do të ndjek me vëmendje edhe pse media do të thotë brenda do të shoh përmes zburimeve për të parë nëse Ditmir Bushati do të ketë një fjalim të kësaj natyre me oponencë dhe nëse do të përbëjtë vetëm zë deri më tani që mund të prodhoj një lloj debati apo dëshmie të demokracisë së brendshme. Edhe pse ngelet për të parë nëse në mars Asambleja e re e Partisë Socialiste që zgjidhet sot do ta zgjidhë apo jo atë sërish antar të kryesisë. Por nga ana tjetër duhet sjell në kujtesë si Ditmir Bushati në kohët e fundit ka qenë ndoshta ai vetmi zë kritik brenda Partisë Socialiste, duhet ta themi shpesh herë jo në mënyrë të drejtë për drejtë, në mënyrë të moderuar, por ka lënë të nënkuptohen shumë gjëra, por dhënia e përgjegjësisë nga ana e zotit Rama, pikërisht zoti Ditmir Bushati në kryesimin e OSB-s që ka aktualisht Shqipëria, sa mund ta ketë rehabilituar edhe këtë kritik të fundit në thonjza nëse mund ta konsiderojmë kështu brenda radhëve të Partisë Socialiste. Juli, po ka dy element. Së pari, Ditmir Bushati, si përfaqësues i Edi Ramës në OSB, ishte në kuadër më shumë të një nevoje, për disa arsye. E para sepse është shumë impenjative roli i kryesimit të OSB-s. Përgjithsisht e kanë bërë ministrat e jashtëm të vendeve që kanë kryesuar. Në këtë rast Edi Rama është edhe njëkohësisht edhe kryeministër, ka dhe një politikë të brendshme për të menaxhuar. Rindërtimi po ashtu një sfidë më të madhe. Dhe si e tillë, ai nuk mund t'i bëjë të gjitha vetë sa do të ishte mundur t'i bënte. Gen Cakaj u përballi me barriera të përvojës së pakët në këtë aspekt ndaj Ditmir Bushati që kishte punuar për shumë vite rresht si ministër i jashtëm për të arritur dhe siguruar këtë kryesim të OSB-s nga Shqipëria, ishte njeriu që më i përshtatshëm që mund ta ndihmonte drejt për drejt zotin Rama. Njëkohësisht ishte edhe një formë që Edi Rama tregonte që kritikët nuk i përjashtonte të gjithë, por ndonjërin prej tyre edhe e ridimensionon. Ndërkohë që praktikisht nuk di të them nëse Edi Rama me kaq ka harruar çdo lloj pakënaqësie me Ditmir Bushatin dhe mund ta mbajë sërish në kryesi, por nëse do të kishte në plan një gjë të tillë, mbase duhet që Ditmir Bushati të ishte rikthyer në krye të Partisë Socialiste në Shkodër, aty ku dega e gjithë qarkut, po edhe e vetë bashkisë Shkodër ka shumë probleme. Një gjë të tillë deri tani nuk e ka bërë kryeministri Rama, mbase ka menduar diçka tjetër më vonë. Por duhet të presim, Juli, nuk mund ta them me siguri nëse Ditmir Bushati do të jetë ose jo antar i kryesisë. Informacioni paraprak është se ai sot do t'i kërkojë Kongresit të Partisë Socialiste se nuk dëshiron të jetë më pjesë e forumeve drejtuese të Partisë Socialiste, por ngelet për të parë nëse do ta bëjë vërtet këtë pohim, siç burimet e mia më referojnë paraprakisht. Të shohim, të presim në sa i takon kësaj, ndërkohë sa i takon ndryshimeve në statutin e Partisë Socialiste. Bëhet fjalë për ndryshime thelbësore apo ka thjesht korrigjime apo arnime të vogla, sikurse edhe ka ndodhur nga kongresi në kongres në fakt. Në rast se ti ke dieni për disa pika që mund të jenë interesante, mund më thuash. Ajo që mund të them nga një lexim i shpejt që i kam bërë draft të statutit, bëhet fjalë për më shumë se sa një ndryshim thelbësor, ka të bëjë me një thjeshtim, rishkrim të statutit në mënyrë më shumë të thjeshtuar. Ndërkohë që ne do t'i lejojmë pak këndin kryeministrit, i cili po takohet me partitë shqiptare të rajonit, ardhur kryesisht nga Maqedonia, i shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm dhe po ashtu dhe nga sekretarja përmendë ndërkombëtare zonja Voda. Dhe siç po thoja për statutin e Partisë Socialiste, nuk se ndryshon diçka në mënyrën e organizimit të Partisë Socialiste, por më së shumti është një thjeshtim i saj. Kujtoj që statuti miratohet nga kongresi dhe nëse duhet të ndryshoheshin detaj, do duhet që të mbledhej kongresi në çdo rast. Ndaj Partia Socialiste zgjedh që ta thjeshtoj statutin dhe pastaj udhëzimet e tjera apo detajet që mund të përbëjnë ndonjëherë objekt diskutimi të bëhen në udhëzimet e kryesisë, çka bën më të lehtë menaxhimin e këtyre situatave që mund të përbëjnë her pas here debat. Por aktualisht nuk se mund të raportoj për ndonjë ndryshim esencial, por më duhet kohë ta lexoj, ta shoh me vëmendje, ta krahasoj me statutin ekzistues për të thënë nëse ai në të vërtetë përbën ka ndonjë qëllim të fshehtë deri më tani. Okej, Esiona, sa i takon figurave të hershme, veteranëve të Partisë Socialiste. Është një gjë që ne në fakt në çdo kongres fillojmë dhe e përmendim ose kemi kuriozitetin kush erdhi dhe kush nuk erdhi, kush u ftua dhe kush nuk u ftua. Nuk di të ketë qenë zoti Nano, sërish apo jo?
Jo, sigurisht që jo, në fakt as nuk e di nëse ka marrë një ftesë, mbase Partia Socialiste është lodhur duke dërguar gjithmonë ftesa që ai nuk i përfill. Nuk e di nëse mund të quhen njëri veteran ata që kanë ardhur sot në këtë forum të lartë të Partisë Socialiste. Nëse më pyet për figura që kanë qenë që në fillimet e partisë kësaj partie mund të përmend vetëm Musa Ulqinin dhe Pandali Majkon, e kam të zorshme të gjetje tjerë, edhe Servet Plumbin po ashtu. Ndërkohë që pash për shembull më bëri përshtypje që nuk ishin asnjëri prej tyre, edhe pse as si të ftuar, se antarët të kongresit nuk janë. Ajo që më bëri përshtypje se ishin për shembull deputet të opozitës së re parlamentare që kishin pranuar të ishin pjesë e këtij forumi të Partisë Socialiste. Për shembull, kryetari i grupit të pavarur që mbledh deputetët e LSI-s, Nimet Musai, ishte për shembull pjesë e ftuar në këtë forum, edhe figurat të tjera të partive, më falni, të deputetët të rinj në parlament. Nuk pash nga partitë e tjera. Kujtoj që kur LSI-a ka festuar 15 vjetorin e saj, në mos gaboj, Gramozruçi ka shkuar. Gramozruçi ka shkuar dhe e ka nderuar këtë aktivitet. Marrëdhëniet mes LSI-s dhe Partisë Socialiste nuk janë të tilla sa që të mund në këto momente të prodhonin një shkëmbim të tillë vizitash mes tyre, kështu që nuk është se kanë. Sa i takon partive homologe, nga Kosova është përfaqësuar vetëm lëvizjeve të vendosje me nënkryetaren e kësaj partie, ndërkohë që nga Maqedonia ka një përfaqësim më të gjerë të partive kryesisht shqiptare, ndërkohë që nga partitë europiane kemi diçka nga Kroacia. Unë kam patur mundësinë të intervistoj dhe kryetarin e partisë më të madhe të majtë të Kroacisë, e cila pritet të jetë në qeveri së shpejti, por nuk kemi edhe një figurë shumë të lartë politike, përveç Sergej Stanishev, që është edhe presidenti i Partive Socialiste Europiane, pra partive si motet e Partisë Socialiste. Në këto nivele është përfaqësimi, po. Së fundmi, për ta mbyllur, çfarë parashikon agenda mëtej? Atëherë për pak qaste ka filluar tashmë të mblidhen brenda delegatët pas këtij pushimi, nis një seancë me dyert të mbyllura. Një seancë e cila është parashikuar që të diskutohet për nivelin e partisë, ku flet Arben Plumbi për organizimin, Alket Hyseni për ndryshimet statutore dhe po ashtu dhe Taulan Balla për programin politik që kulmon me qershorin 2021 për zgjedhjet e ardhshme. Ndërkohë që më pas janë të hapura për diskutime, ku presim që Ditmir Bushati, nëse do të ketë diçka interesante për të thënë, të mund ta thotë me dyert mbyllura, pasi mbaron dhe pjesa e dytë. Në pjesën e tretë nis votimi, ku Kongresi do të zgjedhë Asamblenë e Partisë Socialiste. 1501 delegatë do të votojnë për të zgjedhur 134 antarë të Asamblesë, dhe më pas kjo asamble e re, shtuar dhe me deputetët dhe me kryetarët e partive dhe me kryetarët e bashkive, do të mundet që gjatë muajit mars të na zgjedhë kryesinë e re të Partisë Socialiste. Esiona, unë të falenderoj, ndërkohë që dita e tretë i takon rinis, do të përsëllen çdo gjë ditën e nesërme. Faleminderit, uroj punë të mbar. Sigurisht që ne do të lidhemi sërish, sapo të kemi informacione dhe detaje të reja për këtë kongres të Partisë Socialiste.